pa vendor në të rrugë. Po vetë 10 vjet. Është sim për ju që do të ndalni. Po shumë pare, ne jam sim për. Me çizme peshkataj duan një parë çizme. Që të dalë kështu, si në mos fëmijët e shkollës se kanë shumë problem. Fëmijët e kanë problem. Fëmijët e kanë të dalë në shkollë, ne një herë, 2-3 ditë mund të dalin, për zapë, fëmijët që dalin, dy herë, ditë kanë shumë problem. Shkoj qik. Nuk ka në një bashkia. Ne kemi vatu në... Kemi vatu rata, ka qërë në polici, do vende i rajone, do vende asë një gjithë ka për të bërë. Ne kemi vatu...